Shefat e diplomacisë së Maqedonisë dhe Greqisë, Nikola Dimitrov dhe Nikos Kocias, në takimin e sotëm të përbashkët Katërpalësh në Selanik, kanë hulumtuar mënyrat dhe opsionet për çështjet më të rënda nga bisedimet për emrin, të cilat do të ishin të pranuara për të dyja palët. E dini që dallime ka ende. Atë që dje dhe sot e kemi bërë është analizimi i kombinimeve për çështjet më të rënda, të cilat njëra palë dhe tjetra mund të pranojnë dhe kjo është detyra jonë. Për këto elemente duhet të bisedojmë në shtëpi dhe të shfrytëzojmë takimin e radhës, tha Nikola Dimitrov, ministër i punëve të jashtme. Ndryshimet që kanë ndodhur në botën na çojnë në përfundim se duhet të intensifikojmë dhe thellojmë bashkëpunimin tonë në rajonin e Evropës Juglindore, deklaroi sot ministri i jashtëm grek Nikos Kocias në fjalimin e hapjes së takimit të tretë ministerial të shefave të diplomacive të Greqisë, Shqipërisë, Bullgarisë dhe Maqedonisë që po zhvillohet në Selanik. Duke i referuar katër vendeve që marrin pjesë në takim, Kocias theksoi nevojën e thellimit të bashkëpunimit për dy qëllime, që Shqipëria dhe Maqedonia të antarësoheshin në Bashkimin Evropian dhe që të përgatiteshin për bashkëpunimin e tyre brenda Unionit. Ai shprehu kënaqësinë që kjo iniciativë, që kishte filluar 2 vite e gjysmë më parë në Greqi, ishte shndruar në një institucion dhe që ishte zgjeruar me pjesëmarrjen edhe të ministrave të tjerë, përveç atyre të katër vendeve. Kjo iniciativë është shndruar në një bazë të përbashkët për bashkëekzistencën tonë, ku ne mund të shkëmbejmë pikpamjen dershmërisht, drejt për drejt dhe të sinqerta, ashtu siç bëjmë gjithmonë. Ne kemi probleme, por ne nuk mund të zhvillojmë marrëdhëniet tona duke i mbuluar ato, duke i diskutuar ato, duke shkëmbyer mendime, kritika dhe komente. Na ndihmon të zgjidhim problemet dhe të bëjmë progres, theksoi Kocias.